Cili është bashkëpunimi më i dështuar që ke realizuar? Ska. Ska, okay. Cili është reperi më i mbi vlerësuar sipas teje? Shumë. Shumë, okay. Më thuaj. Sko. Ska, ok, flet me Xhipa. Shumë pak, shumë pak. Shumë fokus, fokus. Ok, na zbulo këngën, jo që a ke dedikuar dikujt dhe kush është ajo se ajo. Shumë. Shumë, bro. Bore, shumë, më marrën të rezimë. Po, hajde, shpe. Ok, tani, qëtëso, të ke fundit. Na zbulo... Spet ora dora. Kur? Spet ora. Na ndot, ok. Na zbulo se kur ka qenë në fundit që ti ke bërë one night stand. Mbrëm. Mbrëm? Ok. E fundi, Donald, vi që ashtangët. Donald e zuri post. Donald e zuri post. Ok, mbrëm. D'akor! Isim! Isim e Capital T! Isim e Capital T dhe kështu e mirë këtë emision për sotë! Falenderoj Capital T! Gjithë e pjesë! Gjithë emisionim! Si jemi të premte në ashme ora 21:00.